Prezenca e ambasadores Juri Kim nga SBA direkt në Selin Blu duket se ka zbutur tonet e kritikve të lulzim bashës për çështjen Berisha. Donë se mesti dhe flamurnokës nuk munguan debatet për aksionin opozitar në mbledhjen e radhës të grupit parlamentar, presioni deputetve për t'i kërkuar sërish llogari për vendimin e marrë në mënyrë personale u duk më i zbutur. Në mbledhjen e grupit parlamentar, e cila zgjati për rreth 2 ore 30 minuta, edhe Krye Demokrati Lulzim Basha u la disa porosi deputetëve të tij. Dy porosit kryesore të Lulzim Bashës ishin për të mbledhur ide konkrete për dy reforma të cilat PD do t'i përdorë si karta të forta, ajo territoriale dhe ajo zgjedhore. Nisni konsultimet me qytetarët në zonat tuaja për reformën territoriale. Së shpejti do të ngrihet grupi i punës së PD-s për të hartuar draftin ligjor. Duhet të bëjmë gati mekanizma që të adresojnë problemet e abuzimit me zgjedhjet dhe shitblerjen e votës, si dhe reformë zgjedhore dhe instrumenta zbatimi që mundësojnë rregulla të barabarta zgjedhore. Deputetëve Kryedemokrati u la porosi edhe të mbledhin shqetësimet e qytetarëve për rritjet e çmimeve, e thellimin e varfërisë, si dhe informacione për ecurinë e hetimeve për shkeljet e 25 prillit. Merrni informacionin pranë prokurorive për ecurinë e hetimeve për masakrën zgjedhore të 25 prillit. Duhet bërë transparencë procesit hetimor që po zvarritet me urdhra politik dhe ndjekur në çdo hallg të gjyqësorit dhe jo vetëm. S'mund të pretendohet për drejtësi të pavarur përsa kohë nuk ndëshkohen dhunuesit e procesit zgjedhor. Demokratët as nuk do të bojkotojnë komisionet parlamentare, por as nuk janë dakord që ato të zhvillohen online. Në mbledhjen e së shtunës, grupi parlamentar vendosi që të jetë prezent fizikisht në mbledhjet e komisioneve parlamentare që do të zhvillohen në kuvend. Sipas demokratëve, vendimi për komisione online bie ndesh me rregullore në kuvendit dhe synon të shmanget përballjes me opozitën e të mohoj transparencën me qytetarët.